Rikthehemi në studio në shtëpinë tonë dhe do të flasim për një temë vërtet të veçantë, e cila vjen e servirur në emisionin në shtëpinë tonë nga ekspertët që Fondacioni BioSafe ka vendosur të na japi disa udhëzime apo disa të reja që kanë të bëjnë me qelizat staminale, por edhe mjekimin e tyre, ku t'i gjejmë, çfarë janë, dhe disa metoda jo invazive për sa i përket shtatzanisë apo kontrollit apo gjithçka që ka të bëjë me problemet që kanë femrat. Dhe kështu na vjen në studio doktor Dirk Bisku, është CEO i Cenata Laboratori për Gjermaninë. Përshëndetje doktor dhe mirë se keni ardhur. Thank you very much for having me here. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, për të kaluar direkt në temë, çfarë është NIPT-i? Duket si një term i cili sigurisht që ka edhe një zgjatim nga mbrapa. NIPT is an abbreviation. Po, NIPT është, do të thotë, test prenatal jo invaziv, që do të thotë se ne i shikojmë femrat të cilat janë shtatzënë, të cilat duan të bëjnë një test, edhe ky është shumë i rëndësishëm dhe është jo invaziv. Kur them se është nuk është invaziv, do të themi se nuk përdorim gjepar, nuk kemi të thar, po nuk hyjmë direkt te embrioni, thjesht marrim gjakun nga nëna. Pra nuk ka rrezik për foshën. Që do thot NIPT NIPT. Test prenatal jo invaziv. Kush mund ta përdor? Në cilat raste përdoret ky lloj testi apo mund ta përdorin të gjithë? It can be used by pregnant women. Mund të përdoret nga femra shtatzënë, sigurisht, nga java 10 e më pas. Dhe çfarë zbulohet? What can be found any kind of chromosomal abnormality. Të gjitha llojet e anomalive kromozomiale. Kjo është pak e vështirë për ta shpjeguar. Edhe për ne për ta kuptuar. Nësë një kromozom i caktuar nuk është që duhet, në qëto kromozom është qift, ne kemi të rrëdhë dy kromozomet, po ka disa se mundin e të cilët kromozomet ndodhe tre herë, duhet të rëmë trimozom. Në njifet shumë i fashën trimozom ishte një, është një se mundin shumë i sakonqme që quatë sindrom down. Edhe kjo sindrom down mund të shikohet të para me këte test. Pra, janë këto tre çrregullime kromozomesh të cilat mund të zbulohen nëpërmjet NIPT-it. Por pyetja lindë natyrshëm, sa e sigurt është kjo dhe çfarë përqindje sigurie kemi që çdo gjë do të shkojë mirë dhe do të zbulohet? Po, kjo është një pyetje shumë mirë. Dhe në këtë qasë është 100% i sigur, pasi në thjesht marim gjakun nga nëna, pra nuk ndikohet fare foshnja. Sa besusme është? Është 100% nga 100% 99.6% 99.7% është i sigurt, pra shumë shumë i besueshëm për sa i përket të gjetur për të gjetur sëmundjen. Është një tjetër diçka që duhet përmendim, e cilën e quajmë false positive. Pra me një test për të dhe një përgjigje, e cila se thot se është ndikuar foshnja, por që nuk është e vërtet. Pra shumë rëndësishme që ky test të na japë gjithashtu përfundime shumë të besueshme, të cilat nuk janë të gabuara. Kjo e quajmë false positive. Edhe kjo është shumë shumë e ulur, përsa përket në 0.06%. Dhe në fakt, cili prej këtyre të tre çrregullimeve të kromozomave që ne përmendëm, trisomin 21-18 edhe 13, kush është ai që haset më shpesh dhe kush është më i rrezikshëm? Ne njohim vetëm sindromën Down, por në fakt edhe dy tjera duhet të jenë të rrezikshëm. Po, sindromi Down është më i rrezikshëm dhe më i zakonshëm. Sindromi Down, të rreziku nga i sindromi Down, rritet me moshën me cila femra mbet e shtatzënë, nëse është 20 vjeqë atëherë nuk ka shumë të si, por nëse është 20 vjeqë, atë është 50% për të sindromi Down, pra në shumë se rritet përqindja dhe kjo është me gjëja më rëndësishme. 13 dhe 19 janë gjithashtu çrregullime shumë të ashpra, pra kromozomi normale, por në këtyre raste fëmija bën gjendje ndryshe në fëmijë. Dhe çfarë ndodh nëse ne zbulojmë diçka jo fort të këndshme tek një grua shtatzënë nëpërmjet NIPT-it, çfarë duhet bëj nëna e re? Sigurisht që është një moment shumë i keq, ëh, momentin e parë që zbulon që fetuci ka një defekt. Absolutisht. Ju nga eksperjenca mund të na e thonë.
Which is another very, very good question. Është një tjetër pyetje shumë e mirë. Se po ju thash për false positive, është shumë e ullët tek ne, po sigurisht, dhe kjo vlen për të gjithë. There can be false positive. Mund të kemi një rast të tillë. Pra përfundimi i parë që duhet të dali është të bëjmë një test invaziv për të konfirmuar rezultatin e NIPT-it. Në gjë e mirë është se ne bëjmë vetëm këto në testën. Vetëm nëse ju kemi një përgjigje negative, atëherë ka përqenë negative. Dhe e foshën në përtet. Doktor, jam i bindur që gjitha ato që po na ndjekin janë shumë të interesuar për sa i përket kësaj lloj ndërhyrje invazive, sepse të kesh një fëmijë me probleme në shtëpi, sidomos me sindromën Down, është një tragjedi që mund tashmë të evitohet. Për gjithë ata që ndoshta janë të interesuar, ku mund të kryen, le të themi, ku mund të kryhet kjo procedurë, ku mund të kryhet NIPT-i? Ku ju gjejnë? We are located in Germany. Ne ndodhemi në Gjermani. Dhe bëjmë testin atje. Kemi edhe disa partnerë tjerë. BioSafe. Serbia and është një grup nga Serbia edhe në Shqipëri, në Malzi, në Kosovë. What we would call si ne diqëm, në shtetë të ishë bashkimit sovjetik, Jugoslavë. Edhe kjo shumë rëndësishme në kjo anë, sepse këto kanë kontaktet me doktorët tanë dhe teknikët, të cilë mund të shpjegojnë testin, tek femra shtazënë dhe tek familja. Dhe ne punojmë me këto partnerët për të korrigjuar gjakun. Thjesht ne i marrim gjakun nënës dhe qëmë në Gjermani, ne bëjmë testin atje, dhe me pas këthejmë përgjigjet këtu, të e BioSafe dhe të doktorët këtu. Dhe fakti që ju keni një partneritet Shqipëri-Gjermani, për ne shqiptarët është e sigurt, kur përmban vullën Gjermane, jemi mësuar që prej kohësh që të përdorim makinat Gjermane dhe tashmë pse jo edhe pjesën e mjekësisë. Kështu që ju falenderojmë që jeni pjesë edhe në Shqipëri. E kësa i nisë me sigurisht në kombinim dhe në bashkëpunim me fondacionin BioSafe. Ndërko të dojë të ndalesh atë sërisht e knipti, por nëse kemi një shtatzani të shumë fishtë, qëfar ndodhë? Yeah, that happens, but you can also apply a. Mund të përdorni, por kjo mund të përdorni dhe NIPT-in. Të paktën nëse përdorni testin Harmony. Ndërkohë për sa i përket kësaj lloji analize NIPT-i, a mund të quhet le të themi një nga këto analizat e së ardhmes futuriste, pra po shkon mjekësia drejt kësaj rruge? Kështu mendojmë në këtë qast dhe mund të përdore këtë që sa pësot. Testin NIPT ka 5 vjetë që është në treg edhe ka shumë kërkes për këtë test të cilën e kuptoj shumë mirë pasi falë shumë sigurit të këfemër është të zënë edhe të këfamilja pa rizikuar fare fetusin pra pa ne presim që të rritet kërkesa edhe në gjithë vend të botës dhe kjo është një pjesë e të ardhmes përse për këtë mjekësisë. Dhe kjo kam përshtypjen që është mënyra më e sigurt e një kontrolli që mund t'i bëjmë për të pasur më pas një foshnjë të shëndetshme. Në Gjermani, sa duket që po përdoret kjo teknik e re, jo invazive? Në Gjermani kemi rreth 80 milion njerëz. Dhe ka diku 750.000 lindje në vit. Më shumë se 10% përdorin NIPT-in. Shumica për tyre përdorin testin Harmony. Në 70-80% për tyre. Sepse është teknika më mirë. Përdorimi është pak më shumë tek 10%. Shqiptarët si të duken të interesuar për të provuar këtë teknologji të re? Kam vetëm një ditë këtu, kam folën me shumë mjekë dhe kam parë shumë interes, por në këtë qasë nuk ka rritur e në të tek 10% që, për është dikute 2-3% e të gjithë personës të këti. Unë do presë kjo të rritet edhe të bët me njohur tek femë e sotënë të familjë të tyre. Ne në fakt do japim kontributin tonë edhe në përmjet emisionit në shtëpin tonë, së bashku edhe me fondacionin BioSafe. Ndërkohë, doktor, këthejmë edhe njërë të këpjesa e letemi e analizës. Në cilin muaj të shtatënis aplikohet këlloj testi, NIPT-i pra, dhe qëfar përqindje kemi në sigurie që mund të ndërhyjmë dhe mund të regulojmë diçka nëse letemi hasim në qregullime të kromozomarët?
it can be done from the 10th week of pregnancy. Mund të bëhet nga java 10 e shtatzënisë dhe më pas deri në fund të shtatzënisë. Sigurisht ne të rekomandojmë ta bëni sa më herë të jetë mundur, pasi nëse ne kemi një përgjigje negative, atëherë duhet ta shikoni në proces invaziv. Por duhet të nxjerrni një përfundim. Çfarë do përfundimi të të jetë? Ne kemi femra të cilat vetë konsultohen, të cilat thonë se nuk do të bëj një abort, por thjesht do të di për fëmijën tim nëse është ndikuar apo jo. Nuk duket gjë e drejtë. Po thjesht ke nevojë për kohën që të përgatitesh, dhe të dësh sa më shumë. Sigurisht nuk është të thosë se nëse keni një fëmijë që vonë sindrom, të bëj abortoni, vaj nga ju. Për sa i përket të çmimit, është pak më i shtrenjtë, një çmim më i kripur, është i përballueshëm. Nga informacionet që keni. Kështë pak e vështirë të themë. Unë mendoj se është përballueshme për shumë njerëz. Falë shumë siguri. Dhe unë pres, me që nuk është shumë, mendoj se me konkurencën do të ullën dhe shmimet. Kjo ka ndodhur në Gjermani, kur ullën shumë shmimet, edhe pres një taj gjithë të ndodhje edhe këtu në Shqipëri. Në fakt, po unë mendoj që për të lindur një fëmijë të shëndetshëm, ndoshta për edhe pra ato nëna që ndoshta janë në mosh, të tipit mbas i kanë kaluar 40-at, nuk ka çmim. Pra jam i bindur që gjithkusht do ta përballonte dhe për të lindur një fëmijë të sigurt vetëm nëpërmjet testit të niptit. Jam i bindur që nuk ka çmim, le të themi, jetëgjatësia e një fëmije ose shëndeti i tij i plot përballë domethënë faktit që mund të bëjmë një fëmijë të mirë dhe të shëndetshëm. Nuk mund të paguhet me para e gjithë ajo, le të themi, shërbim që ju na ofron. Dhe ne vitë këtë testi. Është shumë e vërtet këtë thotë. Shumë e vërtet. Pse testi Harmony, edhe na flit pak për konferencën që patët një ditë më përpara. Ne patëm një konferencë shumë interesante në lidhje me NIPT edhe me qelizat seminale. Mendoj se kishte shumë interes tek ginekologët mbi testin Harmony. Unë bëra një prezantim dhe shpjegova teknikat se si përdoren për testin Harmony dhe rëndësinë e tij, në mënyrë që njerëzit ta kuptonin atë. Doktorët, mjekët e kuptuan, edhe ajo që janë duke bërë tani dhe janë duke dhënë receta, edhe janë duke rekomanduar. Edhe është një test i cilësisë shumë të lartë, është shumë i rëndësishëm. Edhe ka shumë të ulë përqindje false positive, gjithçka që shumë e rëndësishme, edhe është testi me false positive më të ulët që ekziston, edhe kjo shumë shumë e rëndësishme, sepse fal shumë siguri. Doktor, faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit shumë, doktor, dhe ne tashmë do të shkojmë të hedhim një sy konferencës së ginekologëve, pra është bërë një konferencë e cila ka në thelb shërbimet shëndetësore për kujdesin prenatale. Ndjekim dhe rikthehemi sërish me Qeliza Staminal. Ndërkohë që konferenca vjen me ekspertë të lartë të fushës obstetri ginekologjik këtu në Tiranë, ne kemi shkëputur paksa doktoresh Dorela Kronin për të folur pak për rrisit që u folën gjatë konferencës, ndërkohë që doktoresha është drejtore mjekësore e Biosafe për Tiranën, për Shqipërinë, apo jo doktoresha? Po, shumë faleminderit për këtë shkëputje, pasi për ne është shumë e rëndësishme që të flasim për këto dy shërbime që i lançuam sot në konferencë. Në fakt në Shqipëri, të dhëna që ne kemi aktualisht nga sistemi survejancës për defektet e lindura rezultojnë të jenë 14 deri në 15 foshnje
që lindin me defekte në çdo 1000 lindje të gjalla. Dhe në fakt për sa i takon testit, për sa i takon kontrollit prenatal për termojorin e parë dhe të dytë të shtatzanis, për detektimin e anomalive kromozomike dhe defekteve të lindura, aktualisht matja e biomarkuesve në gjakun e gruas shtatzën dhe ekografia ngelen dy ekzaminime rutinë. Mirë po, të dyja këto ekzaminime ka një risk shumë të lartë për të bërë rezultate false pozitive dhe ky risk varion nga 2 deri në 7%. Dhe në rastet në njëri nga këto ekzaminime indikon që fetusi paraqet një risk të lartë për anomali kromozomike, atëherë procesimi me metoda më invazive, siç është biopsia e vilusit korionik, e cila është një ekzaminim që performohet nga java 10-13 e shtatzanis, ose amniocenteza, e cila është një ekzaminim procedurë metodë shumë invazive dhe që paraqet risk qoftë për shëndetin e fëmijës, qoftë për shëndetin e nënës dhe bëhet mbas javës së 15 të shtatzanis, do ishin ekzaminimet e radhës të domosdoshme për të vendosur diagnozën. Testi prenatal jo invaziv, ose si që një ndryshe NIPT, në fakt është një nga zbulimet më të reja të mjekësisë gjenetike për kontrolin prenatal dhe është prezantuar për herë të parë në vendet në zhvillim, në praktikën klinike të vendeve në zhvillim në vitin 2011 dhe me një herë gjeti një përhapje në të gjithë botën, në Shqipëri, jo për çudi, në vitin 2012 datojnë fillesat e këti testi në sajt një iniciative individuale që një nga specialistët tanë obstetër ginekolog bëri për t'i ofruar një paciente me një risk të lartë për anomali kromozomike, një mundësi më shumë për të kuptuar në kushte jo invazive mbi shëndetin e fëmijës të palindur akoma që në javën e 10 të shtatzanisë. Në Shqipëri, NIPT-i është ende një test i papërfshirë në skemat e protokollit mjekësor. Dhe aktualisht është një test i cili i propozohet çifteve dhe grave shtatzëna si një test kontrolli në trimestrin e parë të shtatzanisë dhe lihet në vendimin e vetë gruas shtatzën që të zgjedhë midis një metode jo invazive dhe një metode invazive për kontrollin e anomalive kromozomike të foshnjës së saj. Në nivel vendi mendohet që aktualisht performohen rreth 1200 nipte në vit. Për 30.000 lindje që kemi sipas statistikave të Instatit në vitin 2017. Dhe ne si kompani parashikojmë që në një të ardhmë shumë të afërt, ky nivel këto shifra do rriten në sajt eforti që ne do bëjmë për të krijuar partneritet si nivel institucional, si nivel me profesionistët e shëndetit, gjithashtu ndërgjegjësimi në publikun e gjerë për të arritur shifra më të larta, një kontrolli më të sigurt, qoftë për nënën, qoftë për foshnjën akoma të palindur. Për sa i takon çelizave staminale, do doja të thoja që industria globale e gjakut të kordonit i ka fillesa shumë të hershme, që në fillimet e viteve 90 datojnë hapja e bankave të parë të ruajtjes të gjakut të kordonit në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe shumë shpejt mori një përhapje të gjerë në të gjithë botën, ndërsa përsa i takon historisë e transplanteve dhe trajtimi me çeliza staminale datojnë edhe më herë se sa hapja e bankave. Në Shqipëri, në fakt, ofrimi shërbimit të ruajtjes të çelizave staminale është mundësuar prej 4-5 vitesh tashmë dhe mendohet se aktualisht rreth 1000 familje kanë bërë ruajtje çelizave staminale nga gjaku i kordonit të fëmijës së tyre. Dhe në janar të vitit 2017 është dokumentuar për herë të parë në kardiokirurgjinë shqiptare të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe interventi më i ri, ndërhyrja më inovatore për Shqipërinë sigurisht, transplanti çelizave staminale autologe në një pacient 68 vjeçar, i cili vuante nga sëmundje ishemike e zemrës me insuficiencë me funksion të ulët të ventrikulit të majt dhe infarkt të gjerë të anterior të kaluar të hershëm. Në nivel grupi, BioSave në Ballkan aktualisht numëron rreth 5000 kontrata të ruajtjes çelizave staminale me partnerin ton në vit. Dhe në Shqipëri ne parashikojmë që brenda një kohe shumë të shkurtër këto koncepte, jo vetëm të ruajtjes çelizave staminale, por edhe të përdorimit terapeutik të tyre do bëhen lehtësisht të pranueshme nga gjitha familjet e reja dhe çifte që po planifikojnë të shtojnë, të krijojnë familjen e tyre, të shtojnë familjet e tyre, duke arritur dhe ne në lokalisht në nivelet e këtyre vlerave që kemi të dokumentuara në Ballkan. Doktoresha, ju falenderoj dhe punë të mbar. Faleminderit juve.
Kemi ndjekur kështu klipin e konferencës së ginekologëve, ndërkohë tashmë do të flasim për një tjetër temë, siç është ajo e qelizave staminale. Ndërkohë në studio kemi ftuar një tjetër mjek i cili është doktor Aleksandër Antovic, i cili sot është pjesë e BioSafe dhe do të na flasë pikërisht për këtë temë. Përshëndetje doktor dhe mirë se erdhët. Thank you. Mirë se erdhët. Ndalemi fillimisht tek misioni BioSafe në Shqipëri. Well, BioSafe Group is a company BioSafe Group është një kompani i cili operon në disa shtete. Last year, November, dhe nga viti kaluar në nëntor edhe me në Shqipëri. We are offering to ne ofrojmë i ofrojmë shqiptarëve ruajtje në qelizave staminale, por gjithashtu dhe testin NIPT Harmony. Çfarë janë qelizat staminale? Për të ndalur më pas tek mënyrat e ruajtjes, sa herë duhet i bëjmë, efektet e mira që kanë, të tjerë, të tjerë. Stem cells are unspecialized cells. Qeliza staminale janë qeliza jo të specializuar, të cilat formohen në fillim të shtatzanit. Disa për këtyre qelizave qëndrojnë të spa specializuara dhe qarkullojnë midis nënës dhe fëmijës. Ne kemi gjithë një mënyrë për të ruajtur ato. Dhe për të ruaj për kohëra shumë të gjatë, ne i ngrim ato dhe i përdorim në të ardhme për disa problemet të ndryshme që mund të shfaqen. Ne mund të ruajm për një kohë të papërcaktuar. Ne kemi pas rast kemi mbajtë për 30-40 vjet, por praktikisht mund të ruhen për kohë të papërcaktuar. Edhe kur është nevoja, ne mund t'i pregatisim ato edhe të kurojmë disa prej sëmundjeve që mund të kurohen nëpërmjet atyre qelizave. Për cilat sëmundje konkretisht dhe a mund të përdoren në të njëjtën kohë edhe për nënën dhe edhe për fëmijën? Praktikisht, qelizat staminale mund të përdoren për këdo. Për fëmijën, përputhen 100%, sepse këto qeliza janë të tija. Në disa raste, këto qeliza mund të përdoren edhe për vlezërët e për motra, ose edhe për nënën apo babani, ose edhe për dikë tjetër. Në këto raste, ne duhet të bëjmë diçka që quajmë agelabilization. Edhe nëse përputhen, ne mund të përdoren këto qeliza staminale për të kuruar dikë tjetër, jo vetëm fëmijën. Mjafton që të ketë përputhshmëri, besoj. Mjafton që të ketë lidhje genetike. Që të ketë përputhje. Praktikisht në këtë test ka 10 gene të cilat ne duhet t'i përputhim. 6 nga 10. Ky është një ndryshim praktik midis qelizës staminale të dalë të marra nga kordi edhe nga palca kurrizore. Sepse të parat janë më të vjetra dhe është më vështirë për të përputhur me dhuruesin. Të gjithat janë më të reja. Edhe nuk është aq e vështirë për të përputhur. Pra ne nevojitet më pak përputhje. Në ato që marra nga korti, dhe është më e thjeshtë për të përdorur tek vëllezërit e motra, se sa ato të palës kurrizore. Ndërkohë, përsa i përket sëmundjeve që mund të kurohen, nga më e thjeshta deri tek ato të komplikuara, mund të na përmendni disa sa për të krijuar një ide doktor? Se me atë që kemi lexuar, thuhet që mund të kurojë rreth 80 sëmundje, ndoshta edhe më shumë. Në këtë qasë që jemi duke folur për të vjetë sëmundje, ne mendojmë për terapi standarde. Këto sëmundje janë sëmundje që lidhe me gjakun, si leucemia, semia, talasemia, stefoma dhe mieloma. Kur themi terapi standarde, ne dim se mund të ndihmon e këtë gjë me qelizë staminale. Kjo është një pjesë e terapisë dhe me qeliza staminale. Ana tjetër, e quajmë eksperimentale, pasi ne shkojmë të çdo fëmijë e trajtojmë ndryshe, pra nuk është një diçka e standardizuar, një test standard, por është diçka më ndryshe se sa terapitë standarde. Sepse ne mund të kurojmë më shumë se 300 sëmundje. Jo ti kurojmë ato, por përpiqemi të ndihmojmë situatën e fëmijëve të cilët huajnë nga këto sëmundje. Këto sëmundje mund të jenë neurologjike,
ose dhe autizëm. Në ortopedi mund të jetë një sasë mundje që preki në gjunjët, në kardiologi mund të jetë sasë mundje që lidhen me problemet me zemrën. Pra shumë së mundje në këtë qas mund të përmërsohen në amante qelizave staminale. Sot në bot ka rrëdhë 7.000 studimet të ndryshme në lidhje me qelizave staminale. Praktikisht, qelizave staminale janë gjë më eksperimentale në mjekësi. Qeliza staminale, ose si që mund të quhen ndryshe edhe qelizat mëm, nga kush mund të meren? A mund të, ja mund për shumë në një fazë që mund të kem qelizat e mija, t'i vendos në një bank, t'i ruaj, për të ardhmen, për ndonjë sëmundje, tjerë, tjerë. Pra kush do mund të bëhet pjesë e marjes së qelizës? Së është një term i ri për ne edhe ne kemi pak të vështirë të ambientojmë me qelizat të staminare. Yes, I understand the question. Në këtë shumë pyetje. Pra, praktikisht, nga mund të marrim qelizat staminare? Okay, kjo ishte pyetja. So, this is the question. We have a different sources of ne kemi burime të ndryshma të qelizat staminare. Burimi parë, edhe ky burim është i më gjati, është i palë skurizore. Po me këtë qeliza ne mund të kurojmë praktikisht vetëm se mundi që lidhë me gjakun. Dhe pra ndaj quajmë terapi standarte. Ato të marrë nga korda i gjakut, nga gjaku i korda mund të përdojnë dhe për se mundje hematologike, por qëfar avantajë kanë ato? Ne të gjaku i kordit dhe të këshu kemi hematostazë dhe ato mund të regenerojnë praktikisht gjdo ind dhe gjdo organ. Pra tani që ne jemi duke mësuar si t'i vëmë në përdorim për të rigjeneruar, për shemi shkrin, zemrën, kockat, muskujt. Me ato të falës kurizore mund të trajtojmë vetëm ato hematologjike, ndërkohë nga ato të tjerët mund të kurojmë shumë më shumë. Ka dhe disa burimet të tjera të qelizave staminale. Është shumë e çuditshme të gjithë në këtu në studio kemi shumë qelizave staminale. I kemi tek indion. Po çfarë problemi ka me këto? Ato nuk duhen të regjenerojnë, ato duken si qelizë staminale, por në një farë mënyrë janë specializuara, nuk janë më të rehat. Ato të gjakut të kordit janë më të rehat, dhe mosha e tyre është 0 ditë. Pra ne mund t'i vëmë në përdorim gjithë çdo qelizë dhe mund të fillojnë të formojnë atë nid. Për sa i përket të bankës ku ato ruhen, a është një bankë e sigurt, a është në Shqipëri, a është jashtë kufijve dhe sa akses mund të kemi ne në momentin që i duam kur na nevojiten me urgjencë? Pra, ne jemi duke bashkëpunuar me bankën e qelizës staminale në Gjermani, edhe BioSave qënë të gjitha qelizës staminale në Gjermani. Aty ne i ruajmë për vizat 20-50 vjetë. Edhe në rastet se fëmija i ka nevoj për ato qeliza, për shumëm. Fëmija i ka ruajtë ato dhe pas 5 vitësh ka dalë një sëmundit që le mund të kure me qelizës staminale. Ne kontaktohemi, kontaktohemi nga doktorët, pas të kontaktohemi bankën dhe bëjmë gati procedurën për të transportuar qelizë staminale nga spitali ku më të trajtohet fëmija. Gjë mirë në është se transporti dhe përgatitja e qelizës staminale është falës. Pra ato paguajnë vetëm për ruajtjen e tyre. Por kur ka nevojë për qelizë staminale, transporti dhe përgatitja në çdo spital në botë është falas. Gjithashtu ne i japim edhe një doktor i cili ndjek këto qeliza, shkon tek spitali edhe përfshik tek terapia me fëmijët. Kjo është ajo që ne i ofrojmë çdo fëmijë në Shqipëri por edhe në tjera. Ndërkohë, përsa i përket procedurës së qelizave staminale, a është e dhimbshme, çfarë lloj ndërhyrje është, sa kohë zgjat, çfarë ndodh trupit dhe çfarë duhet kemi parasysh? Marrja e atyre qelizave është shumë e thjeshtë.
Do të them se shumë I sigurt po është vetëm po është pavimje, pavimje. Because it's done after the child. Për shkak se bëhet pas lindjes së fëmijës. Kur lind fëmia, ne duhet të presim kordonin. Then we put the clamp because we don't want that blood to go. Përpiqemi të mos dalë gjaku. The doctor checked the baby. Doktori sigurohet për fëmijën. Edhe për nënën, nëse çdo gjë është në rregull me fëmijën edhe me nënën, vetëm atëherë ne marrim qelizë staminale. Pra shëndetësia e nënës edhe e bebit është gjë e parë. Më pas ne marrim qelizë staminale edhe ato merren nga kur connected with placenta. E cili lidhet me placentën. Dhe nuk ka nerva aty, pra nëna nuk ndjen asgjë. Pra është pavdhimje. Dhe fëmia është lindur tashmë, pra nuk ndikohet. Pra është I sigurt dhe pavdhimje. BioSafe dhe Famicord në Shqipëri. Pse jeni ndryshe me pak fjalë nga të tjerët? Well, BioSafe and Famicord are different because janë ndryshëm sepse nuk kemi vetëm duke ruajtur qelizë staminale, por ne vetëm e përdorim ato. Famicord Group është grupi më I madh dhe banka më e madhe që ruan qelizë staminale në Evropë. Vetëm gjatë dy viteve të fundit ka më shumë se 700 një terapi me qelizë staminale, prandaj ne jemi ndryshe nga të gjithë të tjerët sepse tek ne mund të gjeni shumë banka të qelizës staminale në Evropë, po jo të gjitha mund t'i bëjnë ato në përdorim. Eko BioSafe mund t'a bëjnë nëpërmjet fondacioni BioSafe, sepse ne kemi fondacionin tonë, I cili është duke I ndihmuar fëmijët kur ka nevojë për qelizë staminale dhe terapinë. Ne kontaktojmë me spitalin e duhur, përgatisim transportin, përgatisim dokumentacionin, dhe të gjithë këtë e bëjmë falas praktikisht. Dhe mund të gjejmë spitalin e duhur në botë kudo për ta çuar fëmijën për të kuruar aty me qelizë dhe pjesë staminale apo me qelizë staminale dhuruese. Gjithashtu ky grup ka një pjesë të bankës të aksioneve, so, kjo është një avantaj, pasi nëse një fëmijë nuk ka qelizat e vetë staminale, edhe pritet e ti mund të na kontaktojnë dhe të na pyesi nëse mund të më gjeni qelizat staminale për donacion. Dhe në ndoshta mund të gjejmë atë, nëse gjejmë ato që përputhen, dhe mund të kurojmë fëmijën, edhe nëse prindërit nuk kishin ruajtur këto qeliza. Do thotë që ne qelizat staminale tonat edhe mund t'i shesim. Në ndihmë të tjerëve. Ndërkohë fondacioni juaj ndihmon, kjo është një pyetje tipike shqiptare. Fondacioni juaj ndihmon gjithashtu edhe për të pasur ndonjë mundësi financimi. Ne nuk mund të shesim qelizë staminale. Është ndaluar në Evropë. Ne mund t'i dhurojmë ato. Ka dy mënyra të mundshme. Mund t'i dhurojmë ato në një bankë private për familjen tuaj. Për të cilën duhet të paguani dhe mund t'i dhurojmë ato në një bankë publike, atëherë nuk paguani asgjë. Por nuk keni pronari të tyre. Ju I dhurojnë ato në publik, për të mirën publike, për një fëmijë që të kurohet. Edhe një këti fondacionin që shdo fëmijë mund të ketë terapi me qelizë staminale, ndonjëherë mund të jetë terapia standarde, ndonjëherë mund të jetë këto teoritë eksperimentale për autizm apo dhe tjera. Ndërkohë, kam edhe një pyetje të fundit, doktor, më tepër personale nga kurioziteti im se sa që kemi të shkuar diku. Çfarë ndodh nëse nuk paraqitet asnjë familjar për të kërkuar qelizë staminale gjatë gjithë kohës së jetës? Ato mund të vijë një ditë që mund të shkatërrohen apo mund të kalojnë për durim? Kur kalon periudha e mbajtjes së qelizave staminale, ka disa mundësi. A mund të paguhet një ditë për diçka shtes për të vëllë ato? Një ditë mundësi është që unë nuk do t'i mbaj ato qelizat staminale. Dhe ne I shkatërrojmë ato. Por nuk mendoj se familjarëve I pëlqejnë kjo. Edhe mundësia e tretë është se nuk do ta mbaj për fëmijën tim. Por nuk dua të shkatërrohen, dua t'i dhuroj ato. Tek një fush publike, pra dua t'i dhuroj ato, sepse ndoshta fëmija ime është në rregull. Dhe nuk mendoj se do të ketë nevojë, por nuk dua që të shkatërroj. Dua t'i dhuroj një fëmijë tjetër. Pra këto janë tre mundësi. Tani, mund të na jepni ndoshta edhe mënyrat e komunikimit me BioSafe dhe me gjithë... Si mund të gjejmë BioSafe-in? Ku mund të klikojmë?
për të marrë informacionin e dur, por sigurisht edhe për të bashkëpunuar. Për të gjithë ata që na ndjekin. Yes, BioSafe ka përfaqësuesi detyrë zyrën e përfaqësuesit këtu në Tiranë, nuk e di adresën, them vërtetën, por nëse shkoni në Google mund ta gjeni shumë lehtë atë. Dhe çdo prind i cili do të ruajë qelizë staminale apo femra shtatzënë e cila do të bëjë një test NIPT Harmony, dhe ky është një kombinim shumë i mirë sepse ne kemi disa paketa, sepse disa femra vijnë tek ne në shtatzëni dhe duan të bëjnë testin Harmony. Dhe thonë, okay, në rregull, do të ruajë dhe qelizë staminale. Në këto raste, ne i bëjmë ulje, bëjmë testin për më pak para. Nëse duan të rruajnë qelizë staminale, po ashtu. Mund të na qenë në internet, mund të na kontaktojnë. Ne kemi dy doktorë këtu në Tiranë. Ata mund të bëjnë disa konsultime, dhe nëse duan mund të organizojnë një grup qelizë staminale në çdo spital në Tiranë. Shqiptarët po i ruajnë qelizat e tyre staminale? Nga eksperienca juaj për një viti sa në Shqipëri? Well, the market for the stem cells, tregu për qelizat staminale në Shqipëri ekziston tashmë. Me sa di un tani ka 4-5 vjet që ekziston. Nuk ki di shifrat se sa njerëz janë duke ruajtur ato. Por mund t'ju them se cilë është situata në Balkan. Mesatarisht, është 3-5% e familjeve të cilat duan të ruajnë qelizë staminale. Problemi me shtetet e Balkanit është se ne nuk kemi një bankë publike. Pra praktikisht, ne mund t'i ruajmë ato vetëm në mënyrë private, për të cilat duhet të paguajmë. Shpresoj që të gjithë shtetet tona si Gjermania do të kemi një bankë publike. Por të patoj mundësi nëse do të marrni vetëm për vete, të të shkojnë në BioSafe për t'i ruajtur, nëse nuk kanë të i mbani vetëm për vete, atëherë thurojeni këtë thesar për një fëmijë tjetër. Mirë, doktor, jam i bindur që pas apelit që ne këtu po bëjmë në studio, jam i bindur që shqiptarët do të ndërgjegjësohen dhe sigurisht do të fillojnë të përdoren procedurën e ruajtjes së qelizave staminale. Faleminderit shumë që ishit me ne sot, ishim me doktor Aleksandër Antonov. Faleminderit. Ne do të shkëputemi për reklamat e vijojmë me emisionin në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.